Rrokullisja. Një film satirik me regji të Leka Bundos u shfaq premierë në sallën e Kinema Millennium, ku të ftuar ishin aktor, gazetar, miq dhe të afërm të autorëve. Filmi ka në fokus çmendurinë me të cilën shqiptarët u përballën gati 20 vite më parë, firmat piramidale. Skenë pas skene, filmi përcjell jo vetëm rrokullisjen e parave të fituara me mund nga shqiptarët e postizolimit komunist, por gjithashtu dhe rrokullisjen e ndjenjave njerëzore. Ndoshta në për të mund të ketë në një moment që ndjell dhe humor, por në përgjithësi kjo është dramë, sepse tema, sipas gjykimit tim, është një nga dramat më të mëdha të këtij populli. Bile, mbas luftës dytë botërore, unë them që kjo është drama më e madhe e shqiptarëve. Sipas regjisorit, ky film, pavarësisht elementëve komik që përmban, në thelb ka tragjedinë ndodhur në vitin 1997, me skemat piramidale ku qindra mijëra shqiptar humbën prona dhe pasuri. Asnjëherë nuk kam pasur mendimin që ky film duhet të bëj për të qeshur. Përkundrazi, kjo është një dramë, kjo është një dramë satir. Dhe kjo ka qenë piknisja, piksynimi im për veprën. Që kurse kam shkruar skenarin, por edhe kur e kam realizuar si regjisor. Në një skenë jo të zakont, erdhe në filmin Rrokullisje dhe dy aktorët i mirënjohur, Mariana Kondi dhe Robert Ndrenika. Filmi me regji dhe skenar të Leka Bungos, përveç Kondit dhe Ndrenikës, riktheu në sheshin e xhirimit dhe aktorin Viktor Gjusti, ndërsa në kastin e interpretuesve ishin dhe emrat e njohur të kinematografisë shqiptare, si Bujar Asqëriu, Karafil Shena, apo dhe aktoria e re Eglantina Cenomeri. Ky film pritet të transmetohet në tre seri.